Unë aty duke u futu në rolin e istitit e nënës direkt, në basë dyqanit, marë makinen me njetro me një shpesi maramanse dhe sjell direkt e turpidialit mbrapsh. Aty pasaj... E ngritët bashkë të dyja? Aty në dimuan, dimuan, dy bura, që nuk i vumë re se ishëm shumë të shokuar. Por në u larguan. Na u larguan, nuk na vinte asnjëri. Vetëm kanë sistemuar djalin nga pas dhe i thash Argentinës, a të vi me ty dhe më tha që më na duhet një burr, tha, nuk mund ta ngrejmë. Dhe na duhet një shoqërues më i fortë se ne femrat. Po kërkoni ndihmë, me thënë të drejtën, po ju lutem, futu dikush, hyr dikush, kush mund ta mbaj kokën e djalit? Ishte një skenë që ka qenë gati një minutë që kam kërkuar ndihmë. Nuk vinte askush. Nuk vinte askush. Si e zgjidhni? Bilesa aty un kam dal nga natyra, nga të bërtitura dhe nuk e di nëse do ket ndonjë gjirim telefonik amator. Sa mund të kesh bërtitur? Unë kam dalë jashtë natyrës time. Kam uluritur pa fund dhe ai djalu fut në shpirtin tim si biri im dhe të bërtiturat nuk baronin. Aty dola nga makina, prap me djalin brënda, ju drejtova ta mamë, sikur ju drejtova Zotit me dua lartë, por ju lutem, more, thash, por ju lutem, i ta qojmë djalin, thash, ju lutem, i ta qojmë, sa më shpejt, thash. Erdi njëri. Unë këndi e punon të tek laboratori, edhe aji ishte shumë i zoti, mund të themë, më tha, qëtë so, tha, mbaj timoni ti, e cë tha, dhe unë do mbaj gjakë, unë tha. Mi po gjakë nuk po dilte më. Gjakë nuk po dilte më, unë zgjata dorën ambasi kapja pulsin, pulsi sa vitne dhe zbehej, dhe sa dola në rrugë bardyl, duke bërtitur, birë, zgjohë, birë nëna këtu, birë i nënës shmëbëre, birë shmëbëre, aji u përmëndë. U përmënd dhe thiri, mami, mami, biri mami, thash, ti u zgjove, thash, ti u dolen akoma, ne arritëm në spital dhe ti do shpëtosh, biri në nësë forca, forca, ja dolem. Dhe një kosisht vraponja, Kristina para hapte rrugën, unë bas pandaluar, dhe nuk kemi jesur në rrugë normale, po kemi jesur në korsin e bicikletave me pengesat e betonit të cilat makinat i dëmtuan i bëm cop nga poshtë. Kemi fund nga poshtë makinës. Babum, sa edhe aji zotria që shëmë rapa më tha, mos ta se do ngelemi këtu dhe zdo isim dot. Unë nuk mund të pyës një më. Vetë marita në rrugë bardhull, kur arita në rrugë bardhull, u shqirova, aty i shpërndava makinat, kalova dhe policin pa pyëtur, dhe ndalojmë bashkë me Kristinën. Aty po kuptoja që... Kristina, ishit edhe ju në automjet bashkë, apo ishit në makinën? Unë mora makinën time, sepse pash zonjë shumë të shqetsuar dhe nuk e dija nëse dhe të arritë do që të qante edhe trafikun, dhe unë kam para, kam kaluar në makinën time. Në momenti kjo ka qënë para, unë nuk e kam parë këtë para. Unë këtë e kam parë vetëm në momenti që kjo blokoj rrugën dhe i dha stop ambulancës. Unë isha midis dy dilemave, ta qojte në Tereza apo ta hedhë në ambulancë. Pastaj gjukova drejtësinë se ambulanca mund t'i jep të ndihmën më të mirë se unë. Po, po, patjetër. Sepse unë isha amator, nuk isha ambulancë që kishin oksigjenin, kishin infermierin, kishin të tëra. Aty stopova dhe pash Kristinën që qante, i thash djali jot, jo, më tha mua. O burro, thash, ta hedhim në ambulancë, thash, ta shpëtojmë të lutemi, të dyja e morëm dhe ata tjetë e hodhëm në ambulancë, djali lëvizi kokën. Po. Ne u gëzuam. U gëzuam dhe me atë moment stresi dhe depresion, mund të themi, i dham, shkëmbyem numrat, i thash, mire numrin tim, thash dhe më njofto qëfar po bëtë me këtë djalë, kjo i ranë rrugën këtej, unë rrugën tjetër, dhe veç ku më telefonoj Kristina që Agetina edhe televizori, djali nuk jeton, mos, i thash, është e pa mundu, thash, se djali më pirë i mami, thash, djali do këtë jetuar, thash, nuk ka mundësi, aty i japë shpejtësi makinës dhe vetet e trauma, kur vetet e trauma gjej prindrit aty. Shkove prapë? Shkova prapë, nuk e lash situatën asë një moment. Neve sa e dorëzua, me ndoqëm edhe në ambas, vem të këtë trauma aty, gjej prindrit të ngrirë, totalisht. Në vajtit e në Tereza? Jo, isha në kontakt gjithkos me ambulancën, me shërbimin, dhe i thash që jam të këshkolla e kuqe, morë ambulancën, i thash aty prezë tu, dhe më thoshte, zonjë drejtoni për tek trauma, zonjë drejtoni, thash, nuk kam mundësi, nuk ka jetë fëmija, nuk kam, jam në minutat të fundit fëmijës, i thash, nuk është urgjensa me afërt është në Tereza. Të lutem dilte Oslo, i thash, një ambulancë, dhe ambulanca që u thirë në fillim ka ndaluar tek poliklinika specialiteteve, sepse ka marë djalin e plagosur, dhe është nisë një ambulancë tjetër nga urgjensa në Terezës, për të nga dalë në vepara, që ka marë Martinin. Nuk u vonua farë. Nuk e dim se zgjodhën traumat, sepse ndoshta ajo është specializuar për pjesën e aksidenteve dhe... Me sa dim nga jeta, traumat, aksidente... Takuat e traumat, takuat familjarët, mësat? Kur vajta ti gjeta nënën,
Ajo nuk e di ku punonte në rroba qepësia në një në lokal. E mbledhur skrupull dhe nuk e besonte se djali kishte vdekur. Asiati nuk po e pranonin, nuk po e pranonin dhe kishin ngrir. Ndërkohë thash dëgjoni këtu thash djali thash ne e morëm në moment thash e kemi futur brenda të gjallë thash dhe të presim thash se mbase ndoshta nuk ka vdekur thash. Aty pritëm derisa morëm përsëri lajmin e kopshëm. Gushullova prindrit. Ju vetë ja dilnit të, pse unë shoqeni të shokuar edhe nuk duat ju ndërpres të kësa ju flisni për t'ju bërë, edhe për ta egzagjuruar me pyetje. Ti ndoshta më shumë edhe si eksperte e fushës, si njose e të tjerë me radhë dhe ke pasur dhe kontaktin e parë kur i afruar. Pa. E vurere që kishte plak të rënda? Kishte plak të rënda, djali ishte në shok, nuk ishte i vetëdijshëm, nuk fliste, nuk dinte dhimbje, nuk shfaqte asnjë lloj reagimi, marrësh një thik të paktën do kesh dhimbje. Instinkti i parë ishte që ti masja pulsin nëse kishte ende jetë, por e pashë që pulsi... Nuk kishte goditje dhe në qa vëndi? Goditja ishte në zemër, ishte direkt në zemër, dhe për shifja që djali që po imbante atë leckën e kështë e vendosë fiks në krahror dhe i thash vetëm shtrëngoja forca, të vijë ambulanca që mos ketë më humbje gjaku. Humbje gjaku nuk pati. Por pasi e kemi dorëzuar në ambulancë dhe unë jam drejtuar për tek spitali traumave, kontaktova motrën sepse kam kardiologe dhe po i shpjegoja gjithë situatën dhe më tha që me shumë keqardhje mund të njoftoj dhe që mund të mos ketë më jetë, tha fëmia, nëse ka marrë goditje në zemër, sepse zemra tha mund të japi 1 minutë deri në 4 minuta jetë. Jo, më shumë. E, isha e përgatitur paka shumë për lajmin, por shpresoja. E pe vetë situatën, sa rëndishtë. Shpresoja në Zotë. Që farë kishe veshur? Unë? A i djali. A, djali. Një kostum sport, gri në blu, gri në blu dhe... E ti pëse se unë po... Atleta gri. Unë po për logaritës pjesën e fikë, sa një me fjerë, që farë thike ka qenë ajo kaqë... Që i ka depërtuar, ishin roba të lehta. E kam parë në roba të lehta. Nuk e disa ferër se në të tila situata dhe ne mendojme ishin të herë qëfar të publikojmë dhe qëfar jo. Po, do doja ta përfundoja njërë bisedën me zonjët dhe pasaj do analizojmë edhe thikën edhe këto të tjerat, po nuk është se fort mu duk thik normale, Petraj. Shoqja është shumë e prekur. Të dyja në fakt jeni të përlotur. Si edhe... nuk të mos jemi të marrësh birin e një nënë në tokë, ta dish që nuk do jetoj dhe prindrit nuk do të atakojnë më, nuk mund të japin lap të mirë në fundit, e kanë çuar në shkollë në fund fundit. Kam do ju kërkoj ndjesë vetëm pak minuta. Shoqja është shumë e prekur. Ja, po të lë të qetësohesh edhe po kthehem tek ti. Të shkoj në një lidhje direkte me